Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Do të shohim së bashku materialet e përgatitura për këtë edicion, pas më shumë se 26 vitesh pjesa më e madhe e banorëve të Gjirokastrës po njohin për herë të parë furnizimin 24 orë me ujë të pishëm. Ndërhyrja në rjetin e ujësisë ishte një domosdoshmëri, ndërsa pritet që në një fazë të dytë të përfitojnë edhe të tjera lagje. Për ndërmarrjen e ujësisë kanalizimeve, problem i akumuluar janë debit, ndërsa ka filluar ndërprerja furnizimit me ujë për familjet dhe biznese debitore. Pas më shumë se 26 vitesh, pjesa më e madhe e banorëve të Gjirokastrës po njohin për herë të parë furnizimin 24 orë me ujë të pishëm. Elementi më jetik për jetën, siç është uji, mungonte, ndërsa në pjesën më të madhe, qytetarët vuanin mungesën e tij për shkak të furnizimit me orar. Më e rëndë situata ishte gjatësinë së verës, periudhë e cila kthej për banorët në vështirësi për shkak të mos furnizimit me ujë. Implementimi i projektit të bankës KFV u bë i mundur vetëm para një viti, pasi përgjatë viteve 2009-2014 qytetarët thjesht dëgjonin premtime të cilat u arritën të finalizoheshin në 7 orë të vitit të shkuar, periudhë kjo që përkoi me ndërhyrjen e bërë nga ndërmarrja e ujësisë kanalizimeve, institucion në varësi të bashkisë së Gjirokastrës. Janë banorët e lagjes Granic, 18 shtatori, Kodra e Shtufit dhe Zinxhira, të cilët furnizohen me ujë 24 orë. Për ta, implementimi i këtij projekti ka qenë domosdoshmëri. Mirësh. I domosdoshëm? Domosdoshëm. Keni vojën përpara për ujë? Kemë vojë. Shumë. Sa vite keni këtu? Këtu vajte 25 vjetë. Në 25 vite keni pas në njërë 24 orë? Jo. E përdojnë i dhe për të pyrë? Keni heshur depozitën? Ako ma shëka me kjerë, unë të ajkim. Se për para s'kishim, gjithë morë, erë kishim s'kishim fare. Se ato të katët dhe para të dita kishim, për një ishtë në të katërt, së në vinde. Me pome dhe së në vinde. Uj ka 24 orë. Ka uj. Ka. I konsumon shumë, i përdojnë? Po, i përdojnë, për gjellë, për të pirë. Uj, tani është shumë mirë, se është bërë 24 orë. Të kënaqur? Po, shumë të kënaqur. Uj, është kryesorja e domosdoshme duhet të jetë, se pa uj, njeriu. Përpos situatës të jetër normalizuar të furnizimit me uj, në këto lagje për ndërmarjen e ujësisë kanalizimeve, problem vijojnë të mbeten debite e akumuluara, ndërsa në teren ka filluar puna për ndërprerjen e furnizimit me ujë të debitorve. Një shërbim sa më cilësor dhe efikas, kërkon edhe mirëkuptimin e qytetarëve të cilët duhet me patjetër të paguajnë detyrimet, pohon inxhinieri Edmond Manga. Ndërmarrja tonë e kanalizimit të ujësit ka marrë këtë nisëm për të stabilizuar gjendjen e ujit. Në një kohë kur ndërmarrja i ka furnizuar me 24 orë ujë, vazhdojnë akoma depozitat të mbahen në punë. I bëjmë dije qytetarëve që depozitat të dalin jashtë funksioni. Për arsye pse ujit ka 24 orë. Në këtë kohë kemi edhe shumë debitor në këtë lagje. Ne tani vendosim ato çade që kemi prerë, i vendosim përsëri për arsye se gjithë qytetarët e pjesës të poshtme kanë ardhur edhe fillojnë i paguajnë detyrimet ndaj qytetit. Ndërmarrja i ka marrë të gjitha masat për të garantuar njerëzit me 24 orë ujë. Vetëm i bëjmë me dije që të kemi 24 orë ujë, duhet të shlihen detyrime ndaj shtetit dhe ndaj ndërmarrjes. Se edhe ne pasaj kemi më të lehtë të përgjigjemi me kohë, në durë dhe në çdo kohë mundon që të ketë ujë 24 orë. Ndërkohë dhe në lagje tjera ka pas aksione për ndërprerje? Po, në lagjen Kodrë Shtufit, në Granica, në 8 meshatori. Kjo do vazhdoj deri poshtë te zona e poshtme e Zinxhirave. Shumë shpejt do të nisë faza tjetër e projektit nga kundërmarrja e ujësisë kanalizimeve, pas dorëzimit të projektit ka dalë fituese dhe pritet që të filloj nisjen e punës edhe në lagjet të tjera për furnizimin 24 orë me ujë të banorëve të Gjirokastrës, si dhe të njësive administrative që janë në administrimin e bashkisë madhe. ISO Polifonia, evidentimi i zërave të rinj, ruajtja e vlerave e traditës së Gjirokastrës kanë qenë në qendër të një aktiviteti zhvilluar në Kineman Musin e Kokalari. Nxënësit e 5 gjimnazeve kanë performuar këngë valle të krahinave të jugut, duke përcjell emocione tek të pranishmit. ISO Kids 2014 ka qenë eventi organizuar në Kineman Musin e Kokalari, një iniciativë kjo e këngëtarit të ISO Polifonisë Roland Çenko. Nxënësit e 5 gjimnazeve të Gjirokastrës kanë përcjellë përmes zërit të tyre dhe interpretimit emocione të veçanta për të gjithë bashkëmoshatarët e tyre, të cilët ndoqën aktivitetin. Po, pse s'ma merr me vete, lule, moj, lule, pse s'ma merr me vete.
por nuk mundi rezistonin këngës labë dhe zërit e mrekullueshëm të rinve, edhe drejtuesja Edar Gjirokastër, e cila interpretoi së bashku me ta. Por ideatorin e këtij spektakli të veçantë, Gjirokastra ka zëra të rinj dhe të reja të mrekullueshëm, të cilët në të ardhmen do të mbajnë gjallë kulturën e traditën gjirokastrite. Kjo është një nismë që e kam marrur në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, me Drejtorinë Arsimore dhe me Bashkinë, që duhet t'i falenderoj në mënyrë të veçantë. E mora këtë nismë, mendoj që të bëja diçka të bukur, se unë e kam dhe pasion dhe nuk për i do të pakën një polifonike. Edhe njësa me 5 shkolla të qytetit Gjirokastrës, vam në Lazarat të shkolla Muhammed Gjolesha, në Urën Kardikit e Bilal Golomi, në Industrialin Post Toma Papapano, Siri Shablo dhe në Infrasheri. Punova me këto 5 shkolla, gati për 2 muaj e gjysëm, mëse 3 muaj, jam shumë i kënaqur, gjeta element që ju pëlqen kënga, dhe mendoj se bëra diçka. Sot ishte dita që kisha lënë për të bërë takimin, edhe si që shikoni dhe ju, sot dalë nuk e kemi bërë me çmime, si duha me vënd të para po të ditë, më kanë pritur jashtë mase, e si do mos duha të falenderoj jo nëzënsit, po dhe drejtorit e gjitha shkollave që më kanë pritur me shumë dashuri. Jam i kënaqju sepse kënga polifonike do të kesh gjithë në shpirtërore e më të mirë. Ata në zënës të kishin me dëshirë të madhe, edhe unë punova pa në një veçlisi të madhe. A ka element të veçantë dhe specifik që do të vazhdojmë për parë? Po jo në të gjitha, po tonë tek tuk se është pak e vështirë kjo punë, që të bësh një grup në një shkollë nuk është ka gjelet. Me gjitha unë kam gjerë, jam shumë i kënaqur. Do vazhdojnë në curit? Po, unë do vazhdojmë, unë nuk do reshtë. E kam, do filloj shkolla prapë në shtato, do filloj me erën prapë në shkolla. Do mere me shkollat në ndjeqare, do mere dhe me më të vegjit akoma, me moshat e reja do mundohem të bëj diçka. Në koncert nuk munguan edhe veshjet e krahinave, ndërsa pritet që në të ardhmen, me mbështetjen e bashkisë së Gjirokastrës, të organizohen të tilla aktivitete që kanë në qendër promovimin e të rinjve dhe mbajtjen gjallë të këngës së bukur labe dhe të isopolifonisë. Lugina e Drinos është një nga zonat që shënon jo vetëm një numër të lartë sitesh arkeologjike, por njëkohësisht ndër vite janë zbuluar edhe një sër varresh të cilat i përkasin periudhës helenistike romake. Gjatë viteve 1970 në fshatin Sofratik, gjatë hapjes së kanaleve bujësore janë zbuluar disa varre të cilat mendohet se i përkasin shekullit të 4 para Krishtit. Pavarësisht historisë dhe vlerave që ato mbartin, për fat të keq sot nuk ekziston asnjë gjurmë tyre, ndërsa apeli i lëshuar nga Bashkia Dropu ndaj Ministrisë së Kulturës deri më sot nuk i është kthyer asnjë përgjigje. Lugina e Drinos është një nga zonat që shënohen jo vetëm një numër i lartë sitesh arkeologjike, por njëkohësisht ndër vite janë zbuluar edhe një sër varresh të cilat i përkasin periudhës helenistike e romake. Gjatë viteve 1970 në fshatin Sofratik gjatë hapjes së kanaleve bujqësore janë zbuluar disa varre të cilat mendohet se i përkasin shekullit të 4 para Krishtit, por që për fat të keq sot ato nuk kanë asnjë gjurmë. Spiro Kallo, drejtori i kulturës pranë bashkisë Dropull, bën me dije se në këtë vend u zbuluan 9 varre me mbishkrime në gjuhën latine dhe greke, ku në një prej tyre janë gjetur eshtra të cilat i përkasin një fëmijë vetëm 1 vjeç. Kallo shpreh se për fat të keq kjo pasuri historike është abandonuar tërësisht nga kujdesi që duhet të tregojë Ministria e Kulturës dhe pavarësisht kërkesave ende nuk është kryer asnjë ndërhyrje e cila do të nxitej në dritë jo vetëm historinë, por mund të ishte edhe një shtysë për zhvillimin e turizmit në këtë zonë. Për sa i përket varreve lënë romake të Sofratikës, kjo është qyteti se shkëhet në Akropoli, janë në gjendje të për të mjerushë. Akoma dhe sot ka dëmtime atje, për shkak të mos kujdesit të Ministrisë së Kulturës dhe të drejtorisë për katë se kje është në Gjirokastër. Nuk kemi një kujdes për tyre. Shkatërime vazhdojnë akoma dhe sot, kje nga
koha që janë zbuluar në vitet 1977 e deri më sot, vazhdojnë, jo vetëm që nuk ruhen, po vazhdojnë shkatërimi të tyre plot. Ministria e Kulturës duhet investoj, sepse ne, si bashki, nuk kemi të drejtë të ndërhyjmë dhe të investojmë në këtë drejtim për mirëmbajtjen dhe ruajtjen e tyre. Thjesht, jemi në rolin e veshguesit dhe të kërkuesit, që mund të kërkojmë. Kemi kërkuar vazhdimisht, si nga drejtoria e rajonale e Gjirokastrës dhe nga ministria, këtë ndërhyjnë, këtë bëjnë, të marim masa përkatëse për ruajtjen e tyre dhe mirëmbajtjen. To kanë vlera të mëdha historike, sepse atje paraqitet historia e plot e zonës, që nga koha helenistike deri në kohën romake. Janë me kulturët, janë me vlerë të lartë kulturore dhe vlejnë dhe për çështjet e turizmit. Turisti ka interes këta vizitoj, por akoma janë të pa vizitueshme, sepse nuk ka kushte për të vizituar. Dhe çfarë do të shikojë turist kur do shkojë atje, kur janë në gjendje të mbjerrushme? Pra, mirëmbajtja e tyre pengon interesin e turistit. Varet që i përkasin periudhës helenistike romake gjenden shumë pranë me teatrin antik të Hadrianopolit, një tjetër pasuri arkeologjike e kësaj zone. Një zbulim tjetër i ngjashëm është kryer edhe pranë fshatit Valare të komunës Lungjërisë në rrethin e Gjirokastrës, ku janë zbuluar 4 vare. Zbulimi i grupit të vareve antike është bërë gjatë inkursioneve të një ekspedite informative të organizuar nga sektori arkeologjik i Butrintit në bashkëpunim me Parkun Arkeologjik të Antigones për të fotografuar dhe dokumentuar kështjellat, sitet dhe objektet e tjera arkeologjike që gjenden në luginën e Drinos. Bëhuni pjesë e lajmit në Alpo Televizion. Nëse ndodheni pranë një ngjarje, nëse keni një problem, telefononi në numrin 069-63-99-007. Ne jemi një telefonat largjush. Sipas një raporti publikuar nga Eurostat, vendi ynë renditet i fundit në Evropë për sa i përket numrit të automjeteve në raport me numrin e popullsisë. Shqipëria renditet e para vetëm në përdorimin e mjeteve të vjetra, ku shihet qartë se numëron një numër i lartë mjetesh të përdorura përpara vitit 1995. Me gati gjysmën e popullsisë që jeton në fshat, shqiptarët renditen si populli i fundit në Evropë për sa i përket numrit të veturave për 1000 banor. Sipas të dhënave nga Drejtoria e Transportit Rrugor, në Shqipëri ka rreth 400.000 vetura që paguajnë siguracionin dhe kryejnë kontroll teknik, apo rreth 140 automjete për 1000 banor. Ky tregues është më i ulti në Evropë sipas të dhënave krahasuese publikuar nga Eurostat. Shqipërisë ja kalon dhe Kosova dhe Maqedonia, të cilët kanë gati 150 automjete për 1000 banor. Shqipëria mban dhe një tjetër rekord, atë të automjeteve të vjetra, teksa mbi 95% e veturave në treg blihen të përdorura. Sipas Instat, që prej vitit 2013 në Shqipëri importohen mesatarisht 30 deri në 40.000 makina, ku rekordin e ka shënuar viti 2013 me rreth 44.000 të tilla. Por të dhënat e vitit 2013 nga Drejtoria e Transportit Rrugor tregojnë se nga 44.000 makina të importuara gjithsej, 80% e tyre ishin më të vjetra se 10 vjet. Së fundmi qeveria ka miratuar një strategji që të gjitha makinat që qarkullojnë në vendin tonë dhe rezultojnë të jenë me prodhim para vitit 1995 të dalin gradualisht nga qarkullimi. Shtetet me më shumë vetura në botë janë ato monarke në Europë, si San Marino, Monaco, Liechtenstein, ku ka më shumë makina se sa banor. Nga vendet e mëdha kryesojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gati 800 vetura për 1000 banor, teksa për shkak të distancave të mëdha zotërimi një makine bëhet domosdoshmëri për çdo anëtar të familjes. Listën e kryesojnë vendet e zhvilluara dhe sidomos ato europiane. Italia shihet të ketë një numër të lartë veturash për 1000 banor në 680. Vende me zhvillim të lartë si Franca, Gjermania, Finlanda, Austria dhe Zvicra duke se preferojnë edhe transportin publik, teksa numri automjeteve luhatet në 560-508 makina për 1000 banor. Kjo është më e dukshme sidomos në Danimark, 408 vetura e Suedi 520, vende që janë mjaft miqësore me mjedisin. Nga shtetet e rajonit, numri më i lartë i veturave për 1000 banor është në Bullgari. Ajo ka lindur më 15 korik të vitit 2000, midis tre motrave të tjera, ka përfunduar shkollën nëntëvjeçare Andon Zako Çajupi në qytetin e Gjirokastrës, ku dhe ka lindur dhe jeton aktualisht. Ajo është vajza e vetme e cila studion pranë shkollës profesionale Thëmapa Papano në Gjirokastër. Dorela Islami është në vitin e parë pranë kësaj shkolle dhe ka zgjedhur degën e mekanikës si profesion për të ardhmen e saj. Ajo shprehet se nuk ka qenë fare e vështirë zgjedhja një shkolle të tillë dhe mbi të gjitha zgjedhja një dege e cila i përshtatet më së shumti një mashkulli. Dorela
Mela është një ndër ato femra e cila ka guximin dhe kurajon të zgjedhë të studiojë për një degë siç është ajo e mekanikës. Ndërkohë që në fund të këtij edicioni informativ ju ftoj të gjithëve që të ndiqni rubrikën Personazh, përgatitur nga gazetaria Dorina Muhaj. Do të vijojmë të tjera informacione, problemet sociale të shoqërisë kanë qenë në fokus të dramës Ëndër në Sirtar, e cila është përcjell për Ardashin Gjirokastrit nga talentet e reja të qytetit. Drama është mirëpritur dhe vlerësuar nga të gjithë, teksa janë vlerësuar dhe fëmijët që ishin personazhet kryesor të saj. Ëndër në Sirtar ka qenë drama e cila është shfaqur në skenën e teatrit të qytetit Zini Sako. Problemet sociale të shoqërisë kanë qenë epiqendra e kësaj drame realizuar nga autori dhe regjizori Bujar Sulejmani, i cili prej më shumë se 2 muajsh ka angazhuar në këtë realizim të ri nga qyteti Gjirokastrës. Shfaqja është ndjekur dhe përshëndetur edhe nga kryetaria e bashkisë Zamira Rami. Ndërkaq, për drejtuesin e kësaj, angazhimi i të rinjve ka qenë maksimal, teksa ka vlerësuar edhe dëshirën e tyre për të bërë pjesë të tilla organizimeve. Unë u hula dhe shkruajta këtë dhimbje të shoqërisë sotme, pra, më tepër më ngacmon të dhimbja se sa gëzimi, është si të thuash qesh se s'qaj dot. Kjo është fabula e gjithsaj pjesës dhe kjo e bën sigurisht, si që dëgjuat edhe ju, mesazh, ndërgjegjësimi shoqërisë, angazhimin e saj, sot në përmjet duart trokitit të spektatorit, e la mesazhin e saj shumë të fuqishëm, sepse unë gjatë tira 25 vjetë nuk kam parë, me thënë të drejtën, një dram me këmë në tokë, i themi ne, kështu e qua ju në të dram, që të ngacmoj poplin dhe ai popull që jeset në salë, mua më duke se 70% ishte i tilë, ishte ata aktorët, smire zhvesh qenë aktorët, apo ishin spektatorët, pra u bën një trup, ndaj dhe duat rokistin. Ndaj them që ajo vajzë e vogël sa njëllë që sot shkëqeu në rol, aj sa qeshte, aj që qante, ishte me gjithmon personajji popullë. Organizatori dhe mbështetës si financiar Gramoz Brau ka përcjell emocionet e të rinjve të cilët kanë punuar me përkushtim për të realizuar këtë dramë, e cila është mirëpritur mjaft mirë nga publiku Gjirokastrit. Kjo dramë e realizuar nga një grup të rinjsh të qendrës Vizioni së Ardhmes, e mbështetur dhe organizuar nga unë. Autori i kësaj drame të shkruar është zoti Bujar Sulejmani, si gjithashtu dhe regjizor i kësaj drame. Normalisht këta të rinjë sot sollën në këtë skenë realitetin social shqiptar, duke i përcjell një mesazh qoftë shoqërisë, qoftë institucioneve, për këta njerëz që normalisht kanë probleme sociale. Shpresojmë që te publiku të ketë krijuar një lloj impakti, një lloj mesazhi pozitiv dhe ta kenë marrë këtë mesazh të përcjell nga këta të rinj. Qendra Vizioni së Ardhmes, që tani besoj është konsoliduar, kemi një grup të rinjsh goxha të madh dhe ende kërkojnë që të vinë në këtë qendër. Besoj që do vazhdojmë me këto aktivitete dhe me aktivitete ndryshme të cilat janë në kuadër të mesazheve gjithmonë të problemeve sociale të kësaj shoqërie. Në fund të shfaqjes është vlerësuar si talenti më i ri i kësaj drame Sanjela Myslymi. Për mua dhe për kolegët e mi ishte shumë eksperiencë e mirë. Jemi munduar shumë gjithë të muaj, shpresoj të kemi dalë sa më mirë. Mendoj se u zgjodha aktoria më e mirë te kjo dramë. Do mi që dhe puna më morë, bashko! Hajde ma kur, ma optimi, shumë gjëra do të i regulloj shteti. Avash, avash. Ka zonë tradicioni. E ti, po ne sa mjera la, presa jo, vetët në punë të reshë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na pushtuat, ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Bashkë, mirupafshim.